Zonja dhe zotërin, do të zhvendosemi në hapësirën e intervistës, do të shkojmë me nënkryetarin e Lëvizjes Socialiste për Integrim, zotin Petrit Vasili, i cili ka qenë ministër shëndetësie, por është gjithashtu edhe me profesion mjek. Petrit, të përshëndes dhe uroj t'jesh sa më mirë. Përshëndetje juve. Në thirrjet tuaja shpeshherë keni thënë se duhen sa më shumë teste, por ndërkaq në përgjigjen e tyre si ministre e shëndetësisë, po ashtu edhe Kryeministri ka thënë se këtë nuk e vendosim ne, por e vendos një komitet ekspertësh. A gjykonit gabuar edhe këtë vendim të Komitetit e ekspertëve për kaq teste sa po bëhen? Së pari, unë nuk kam përcjell në asnjë rast, thjesht dhe vetëm një mendim personal apo individual timin, pasi do të ishte një guxim në kufijtë e mos arsyes, po të isha në një pozicion të kundërt me atë që Organizata Botërore e Shëndetësisë thotë. Organizata Botërore e Shëndetësisë disponon dhe ka në funksion të gjithë udhëzimeve që ajo merr ekspertizën më të mirë të nivelit botëror dhe të niveleve më të larta shkencore. Institucionet të cilat janë ato që prinë politikat shëndetësore, qoftë në përgjithësi, qoftë në fushën e virologjisë, siç është fjala në rastin konkret, pasi kemi bëjmë me një virus siç është koronavirusi. Tani të vijemi përballë këtij opinioni dhe në raport me ekspertët, cilët unë kam pa diskutim vlerësimin tim, po kam vlerësim të panjohur se nuk i njoh. Kërkush nuk ka bërë publik cila është përbërja e grupit ekspertëve, kush e drejton, pasi një grup ekspertësh drejtohet nga një ekspert. Nuk mund drejtohet grupi ekspertëve nga ministri i shëndetësisë që s'ka hiç të bëjë profesionalisht me këtë gjë, aq më pak nga kryeministri që është për shumë arsye nuk ka asnjë lidhje dhe hajde mos ta fajsojmë, po e konsiderojmë një njerëz që s'di ç'flet. Tani nisur nga këto rrethana që t'i bësh jehon asaj që Organizata Botërore e Shëndetësisë ka konkluduar mbasi ka shkyrtuar gjëre gjatë eksperiencat botërore në Kinë, Kore, Gjermani, gjithkund në glob. Mbasi është bërë një analizë shumë e thellë epidemiologjike nga institucionet më të mira shkencore të globit. Dhe ka një konkluzion, do të ecim në rrugën e testimit, sepse kjo është rruga e vetme, e cila na bën të mundur të kontrollojmë pandeminë, të parashikojmë ç'raste të komplikuara do të kemi, të parashikojmë mënyrën se si do kalkulojmë pandeminë e curinë e saj, pra është një gjitje, është një fazë dhe sheshtë, është jemi në momentin e daljes nga pandemia, e përpasoj të llogarisim gjithë veprimet qoftë karakterit shëndetësor, po dhe ato të karakterit ekonomik. Pra dhe thënë gjithë kjo, si mundet unë të mendoj që ka një komitet e ekspertësh. Sigurisht me aftësitë e kufizuar shkencore, shkenca shqiptare ka në këtë fushë, që ka një fuqi arshyetimi logjik edhe përpunimi strategjisë më të madh se Organizata Botërore e Shëndetësisë. Kështu që thënë gjithë kjo, për ta përmbledhur, mendoj që tu nuk ka vend për interpretime. Tu ka vend vetëm zbatimi i strategjisë. Ka një pozicion tjetër, në rast se në mënyrë të qartë, nuk u morën masat kohën e duhur, pra nuk u siguruan testimet kohën e duhur. Unë vlerësua situata, ndërkohë që unë i kam ngritur këtë çështje edhe përpara se pandemia praktikisht sot të jetë në veprim. Dhe u neglizhuan, u vlerësuan, u refuzuan me arrogancë, u konsideruan për hapje paniku etj. Dhe mbas kësaj vinë thonë që Komiteti Ekspertëve Shqiptar ka kapacitete më të mëdha edhe është një gjendje të korrigjojë Organizatën Botërore e Shëndetësisë. Më ndjeni, po unë për pjesën time që i kam dedikuar këtij profesioni, është një jetë në këtë profesion jo e pakët, janë gati 38 vjet, besoj. Edhe në përballjen time të drejtë për drejtë me pandemi të ndryshme, jo si interpretues, po atje me që përdoret ky termin vijën e parë, e kam pa mundur që të them sot që cilësia e ekspertizës time është më e lartë se Organizata Botërore e Shëndetësisë. Do isha i marrë po ta bëj gjë të tillë. Me që jemi tek Organizata Botërore e Shëndetësisë, ajo ka folur gjithashtu edhe për një strategji daljeje. Pra masat duhet të lehtësohen, por duhet një strategji tepër e mirë menduar, tha të premten në mos gabohem Tedros Adhanom Kreu i Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Ndërkaq që keni përmendur mjekun e familjes, a e shihni të reflektuar si në politikën e përfshirjes për të parë zgjerimin e hartës, dhe gjithashtu edhe në strategjinë e daljes për ta patur mjekun e familjes si një person kyç për të parë se si po shkojnë gjërat? Spari unë do të thosha dhe do ta rimarrë vazhdimisht
që çështja e mjekut të familjes ka qenë, besoj, gabimi më i rëndë strategjik që Shëndetësia shqiptare ka bërë. Dhe sot ka mister kush e mori këtë vendim. Sigurisht e një përgjigje kam që këtë vendim e ka marrë Kryeministri me ministrit, se vetëm dy njerëz profan në fushën e shëndetësisë mund të marrin vendime të tilla. Mjeku i familjes duhet ishte që në momentin e parë kur betejë me pandeminë filloi, që pa pasur rastet e parë. Vija e parë e zjarrit është mjeku i familjes, është kujdesi shëndetësor parësor. Për këtë arsye quhet dhe parësor, nuk quhet dytësor apo tretësor. Spitali infektiv në Tiranë është një njësi klinike e kujdesit shëndetësor terciar apo tretësor, që do thotë specializuar. Vija e parë e zjarrit, vija e frontit nuk vendoset në spitalin infektiv. Ashtu siç kam dëgjuar një idiotësi që përmendet pafundësisht në mënyrën më aprofesionale të mundshme. Është vendosja më e gabuar e vijës frontit. Pse është kjo? Sepse mira mjek familjes janë filtra profesional të kualifikuar për raste të dyshuara me pandeminë. A mundet kurrë kurrës që një njeri që nuk është mjek, po dhe mjeku vet kur është i smur, kthehet në pacient të kërkon ndihmën e kolegëve vet. Pra, a mundet njëri thjesht që nëpërmjet një komunikimi në telefon të zgjidhë problemin dhe të ndajë në krah një mundësinë të mëdha që të jetë infektuar me koronavirus apo jo? Ndjeni, po kjo nuk ndodh në një ditë zakonshme. Ju merrni mjekun e familjes për ta pyetur dhe për një gjendje viroze nga më të zakonshme të stinës. Pra, kjo ka qenë një vendosje strategjike e gabuar. Unë sot, sinqerisht, kam mendimin dhe shikoj këtë si një veprim të qëllimshëm. Nuk e shikoj dot më si veprim profesional, të shumë i thjesht si veprim profesional për ta kuptuar, po si një mundësi për të fshehur të vërtetën, pasi sigurisht që mjekët e familjes duhet konstatuar, do raportonin cila është gjendja e pandemisë. Këta që na qeverisin kanë kompleksin që po që pandemia më e madhe apo që pandemia më e vogël, do përgjigjen për këtë, do përgjigjen për atë. Jo, më s'është këtu problemi. Problemi është duhet ta përballonin për pandeminë, me efektet e saj. Sepse sot çfarë vrem ne? Ne vrem që ka një fluktuacion të shifrave. Kemi ditë me 6, kemi ditë me 17, kemi ditë me 9, kemi ditë me 18, kemi ditë me 11, kemi ditë me 29. Më thoni, ç'mundësi teorike ka për të lexuar tendencën e pandemisë? Thonë kemi hyrë në fazën e sheshtë. Shumë mirë, e urojmë gjithë që të hyjmë në një fazë të tillë, se duam ndalim me pandemia. Po shifrat si ti interpretojmë? Ku shifrat janë kontradiktore? Ku lëvizin me herë nga sot në nesër? Pra ç'a ndodh? Mos pasja e mjekut të familjes do të thotë që e vërteta nuk çarret, nuk kapet, nuk gjendet në mënyrë kapilare. Dhe ky është një nga gabimet më të rënda që është bërë kësaj gjë. Po s'ka ndodhur kurrë në asnjë pandemi që kemi përballuar. Është përballuar SARS-i përpara, gripi i derrit, gripi i shpendëve, lopë çmendur, është përballur bota me mjaft pandemi dhe Shqipëria është përballur gjithashtu. Po ka qenë vit parë se nuk ka ku mund të merret një informacion i kualifikuar, po që të bëjmë dhe mundësisht dhe ndarjen nga njëra gjë nga e tjetra përveç se mjekut të familjes. Pra besoj kjo është kaq e thjeshtë për çdo qytetar. Dhe çdo qytetar e di që pikë në kontakt ka mjekun e familjes. Pse e privuan në këtë rast? Pse e nxorën nga loja mjekun e familjes dhe e përqendruar te një numër telefoni ku vizita mjekësore u zëvendësua me telefon. Nuk bëhet mjekësia me telefon, miq. S'ka për të bërë kurrë. Një mjekësi që bëhet me telefon nuk është mjekësi. Është mjekësi që ka vdekur. Është një mjekësi që do prodhoj komplikacione. Do prodhoj komplikacione të rënda. Një komplikacione që mund t'i vuajë njerëz sot në kohën e pandemisë apo në kohë gjatë më tutje. Pra do të thotë një mjekësi e bërë me telefon është një mjekësi që s'e ekziston. Dhe për këto dy elemente pra, të tilla bën këtë gjë që ne ta shikojmë çuditërisht, pasi ne e tham javë të tëra, e kërkuam javë të tëra, dëgjuam me ironitë edhe batutat pafund të kryeministrit, dije ka aftësi të mëdha mjekësore, dhe pa prit pas para pak ditësh dëgjojmë që Burçet, ministri i shëndetësisë, do thotë kemi përfshirë 1600 mjekë të familjes. Po kush i mbajti jashtë luftës deri tani? Është një pyetje që do bëj çdo qytetar. Pse i privuam qytetarët janë këto? U tham testim. Na than kemi teste plot. Tani deri ministri thotë kemi porositur 30.000 teste. Po pse i porositën 30.000 teste? Momentin që ne po pas kemi hyrë në fazën e sheshtë, pra në fazën më kritike testet nuk i patëm. Kjo është pyetje kaq të qarta, kaq të thjeshta, sa s'ka u dhe më. Edhe gjejmë pastaj në vend të përgjigjen në mënyrë të drejtë për drejtë, që këto do të thonë qartë dhe me dy fjalë një menaxhim profesional, shumë i gabuar e pandemisë, dhe pastaj na kërkojnë të duart rokasi, më themi, dhe menaxhuat keq, edhe rrezikuat njerëzit,
jetën e njerëzve dhe nuk dim realisht se sa njerëz janë prekur, që mund të kenë kaluar komplikacione, edhe plot tjerë që shfaqen vatra komplet të reja, të çuditshme. Edhe testimi bëhet në numrat ulët, edhe në vërtetë si rrim larg. O shqiptarët nuk kanë nevojë të gjejnë as politika agitacione propagandë. Duan cila është pandemia realisht, pikë pandemi ka atrofizuar ekonominë, ka atrofizuar jetën e njerëzve. Nuk është kjo, nuk është jetë normale kjo që bëjmë. Zoti Vasili, po të shohim të gjitha vendet e perëndimit dhe analizat të ndryshme që bëhen, përkundrejt faktit që të gjithë janë në unison për ta luftuar sa më mirë që të jetë mundur këtë pandemi dhe për krahin mjekët dhe çdo tjetër, analizat të ndryshme të ekonomistëve, të politikbërësve dhe të tjerë kanë vënë re edhe çarje në sistemet e tyre shëndetësore, në sistemin shëndetësor italian, në sistemin shëndetësor francez, gjerman, amerikan, që janë vendet më të G7-s, që janë vendet më të industrializuara të botës. Nëse do të vim në Shqipëri, duket sikur e kemi lënë pak anash, duke u fokusuar vetëm tek lufta, pak anash këtë problematikën, çfarë problematikash në gjykimin tuaj si ish-ministër, si mjek, dhe që jeni dhe politikbërës, çfarë problematikash shfaqi në sistemin ton shëndetësor kjo pandemi? Çfarë na bëri që të shohim? Ju referuat me shumë të drejtë disa elemente që ekzistojnë në opinionin botëror. Dhe unë do t'u jap një përgjigje që është më e përgjithësuar, pra, dhe një përgjigje që është më e ngushtë për Shqipërinë. Spari bota u përball në këtë mënyrë dhe po përdor gjithkund termin luftë, sepse kërkon që të gjithë politika, gjithë botën, me termin luftë janë fshehur sipas si Bukeri, po e përdorin si alibi dhe po e përdorin si mënyrë shfaqësimi. Por pse e them këtë gjë? Se bota u prir gjithmonë më shumë të shkurtonte fondet për shëndetësinë deri në rendin e 30 apo 40%. Italia fqinje ka qenë një vend që financoi me rreth 150 miliardë euro në vit në shëndetësia dhe ka arritur në nivelin 103-104. Pyetja ime është, Italia ishte më e re apo vazhdonte të moshojë më shumë? Vazhdonte që problemet shëndetësore të shtoheshin apo të paksoheshin? Mora thjesht një shembull të një vendi që u përball me pandeminë. Gjithkund në botë tendenca për të shkurtuar nga shëndetësia, për të futur, për të hequr primatin e mjekëve në drejtim, për të dhënë gjithmonë primatin, mjafton dhe një ekonomist, një menaxher i mirë, nuk ka asnjë problem, drejton spitale, drejton shëndetësinë, drejton çfarë të duash, çfarë bëri? Zbeu atë që është zemra e një shëndetësie ku do të jetë, figurën e mjekut. Mjeku jo thjesht i mjek, si profesionist. Sot shëndetësia mbulon gjitha llojet e profileve të mëdha, qoftë menaxhimin mjekësor, qoftë shëndet publik, qoftë mjekësisë aplikuar klinike gjithfarësh. Dhe të vim te një fenomen tjetër. Vitin parë, në vitin 2006, Organizata Botërore e Shëndetësisë lançoi sfidën e madhe shëndetit në të gjithë politikat. Unë do doja shumë që më në fund t'i riktheheshim kësaj gjëje të madhe të cilën e kemi lënë harres. Edhe një herë, shëndeti në të gjitha politikat? Po, në të gjitha politikat. Për çfarë arsye? Në vitin 2011 kam organizuar një takim të madh në atë kohë, pikërisht me këtë temë, sepse Organizata Botërore e Shëndetësisë me të drejtë insistonte që elementet përgatitjes për çështjet ndashëndetësore duhet të ketë në të gjitha politikat. Në politikat energjetike, se si do furnizohen spitalet, në politikat e transportit, si do ketë mundësi transporti të jetë më i shpejtë, në politikat turistike, si do të jetë shërbimi shëndetësor. Pra, kudo në çdo politikë sektoriale duhet kishte reflektime për shëndetësinë, sepse shëndetësia është e tillë e komplikuar dhe që ka shumë reflektime dhe shumë deg tjera. Çfarë do të ndodhte nëse do kishim pasur pikërisht të vizion të një të madh shëndet në gjitha politikat? Do kishim një botë shumë të përgatitur. Nuk do përdorte termin luftë, po do përdorte termin normal përballje me pandeminë e radhës, sepse ne kemi lënë një pandemi 10 vite më parë pandeminë e gripit të errët. Kemi pasur një pandemi të MERS-it, që është pikërisht koronavirus gjithashtu, që ishte jo më larg se 7-8 vjet më parë. Pra, përballja me pandeminë ka qenë një përballje sistematike e botës. Por çka ndodhur? Një botë më e moshuar, më e ngarkuar me sëmundje, me dëshirën e pafund që jetëgjatësia të rritet. Duhet përballet pra me shpenzime dhe me qasje të re për shëndetësinë. Pra bota qëndroi mbrapa, ndërkohë problemet shëndetësore ecën përpara dhe sigurisht e vun botën para vështirësive të pa justifikuara, që kanë ardhur nga dritshkurtësia absolute e politikbërjes. Vim në Shqipëri. Në Shqipëri, unë po u them vetëm një shembull. Por problemet është të mëdha të shëndetit publik, siç është keni gjithë ky problem, është një problem i madh i shëndetit publik. Ju e kuptoni. Pasi të smurët që ndodhen në spital, çfarëdo që ndodhi janë 60, 70, s'janë asgjë për një sistem që ka disa mijëra shtretër.
Pra është një problem i mirëfillt i shtetit publik, testimi, hetime epidemiologjik, shuarje vatrave etj. Që prej vitit 2012, investimet e fundit janë bërë në atë kohë dhe prej 8 vitesh asnjë lek nuk është aranxhuar për shtetin publik. Po japi shembull që ja kam thënë disa herë, po them edhe një herë tjetër. Laboratori që ka marrë përsipër dhe bërë gjithë tamponet që dëgjoni ju raportimin, është bërë në fund vitit 2009, kur ishte pandemia e gripit derrit, është ndërtuar në atë kohë, kam qenë ministër, kam inauguruar me duart e mia, jam i lumtur për këtë gjë. Edhe reanimacioni infektiv është ngritur në atë kohë. Shqiptarët do pyesin, çu investua më tej në laborator, në çështje të tjera, në të elementet që ndjekin pandemitë, në gjithë elementet që kanë të bëjnë me hetimin epidemiologjik, cilat pse u ndërpresin me thik? Pse doli në anë ky fenomen? Pse doli në qoshe? Sepse mediokriteti, hesapi, këto koncesionet pa asnjë kuptim dhe pa vot, ne sot në vot kishim laborator përforcuar gjithmonë në fort, bëjmë check-up që si duhet asnjëri etj. Pra duhet të them, vizion krejtësisht i shtrëmbruar në Shqipëri, një administrim komplet mediokër, ndërsa bota në tërësinë e vet, një qasje pragmatiste e gabuar që e bëri të çarmatosur para pandemisë. E kuptoj. Do doja t'ju bëja, më pëlqeu faktikisht ajo që thatë që nuk do të përdornin termin luftë, por do të thoshim përballje me pandeminë e radhës. Ishte me të vërtet një analizë eksperti. Por do doja të ndaleshim në një pikë tjetër, çështje politike në pozicionin e ligjvënësit. Ju i keni kritikuar fort aktet normative të qeverisë këto kohë. Pse flisni për dëmshpërblim pikërisht në këtë lloj rasti? Unë nuk flas për dëmshpërblim. Unë flas që është një risk i pa evitueshëm. Arsyeja është shumë e thjeshtë. Të gjitha aktet normative të dala në këtë kohë, sepse çdo veprim, çdo akt që ka dalë ka qenë një akt normativ. Çdo urdhër i ministrit shëndetësisë, që ai është përdorur në këtë kohë nga kryeministri, ndonse s'duhet të ishte kështu, ka pasur një fuqi e cila i është nështruar gjithë territori, apo jo? Ju nuk keni dalë nga shtëpia me urdhër të ministrit shëndetësisë. Kolegët tuaj nuk kanë ardhur në punë me urdhër të ministrit shëndetësisë, apo jo? Dhe që nga data 8 mars kanë dalë 22 të tilla. Kushtetuta flet qartë, e thotë çdo akt i tillë, ministri apo çfarë do qoftë, merr fuqi juridike mbasi ai ka dalë fletore zyrtare. Në fletore zyrtare të gjithë këto akte janë publikuar një muaj e ca më vonë, pikërisht para 2 ditësh datën 10 prill. Si të tilla ka qenë akte pa fuqi juridike. Kushdo i penalizuar nga këto akte, a ka të drejtë ankohet? Sigurisht që ka të drejtë ankohet, se njëri se privon nga kjo e drejtë. Kur do që të shkojnë, nëse ju keni si vërmarrës, keni prishur një kontratë, dhe shkoni përballeni me atë që keni lidhur kontratën, ju sigurisht jeni i çarmatosur sepse do t'u akuzojnë që ju keni prishur në mënyrë të jashtme pa pasur një shkak ligjor, sepse gjithë aktet janë ndërmarrë kanë qenë akte inekzistente, sepse nuk ekzistonin. Atëherë ju do të paguani gjithçka nga xhepi, do shkatërrohen ekonomikisht për këtë gjë. Çfarë veprimi alternativ do bëni ju? Do hidhni në gjyq qeverin që t'u dëmshpërblente për një këtë veprim pa ligjshëm. Sepse në të kundër, rasti veprimi do ishte i ligjshëm, në një përballje me partnerin tjetër që keni lidhur kontratë, do thoshin për forcë madhore, kanë dalë këto akte të tilla dhe un kam pasur pamundësi. Gjëra që parashikohen në çdo kontratë si përmarrje. Çdo njeri që ka humbur punën, sepse si përmarrja nuk punoi dhe u mbyll në mënyrë të paligshme nga vendime të paligshme, do kërkojë dëmshpërblim. Më thoni mua, ja mohojmë do të kërkujtë këtë të drejtë? Po në rast se kjo do përdoret, sepse ka një bazë shumë të fortë juridike. Çfarë do të ndodhi? Të gjitha do të paguajmë në shqiptarë, sepse do të akuzohet që do jetë nën akuzë qeveria shqiptare. Po pse ne duhet paguajmë pas pandemisë, mirë këto dëmtim të jashtëzakonshëm ekonomik, shkatërrimtar, por dhe këto tjera? Ja këto po them. Dhe bëj pyetje. Dhe këtu vite pyetja që na lidhet me të shkuarën tonë. Ju keni parë që kjo qeveri vetë çonte brenda natës në mënyrë pa ligjshme për të rrëmbyer gjykatën kushtetuese, botonte, ju e dini historinë, botoi një vendim Këshilli i Emërimit të Drejtësisë që emëronte gjykatës kushtetuese, aty bënte publikonte një vendim që e kishte të paligjshëm, nuk mund ta publikonte. Dhe publikoi. Këto që janë detyrim nga kushtetuta nuk i publikon, ato që si ka detyrim fare, është e gatshme të shkel ligjin vetëm të rrëmbej një gjykatë kushtetuese. Dhe kjo është historia, shumë e thjeshtë. Këtu qeverisë shteti apo antishteti. Konkluzioni im ka qenë ky dhe mbetet qeverisë antishteti. E kuptoj. Zoti Vasili, ju përshëndes, ju falemderit që gjetët kohën për këtë intervistë dhe uroj të jeni sa më mirë. Faleminderit juve dhe për mundësinë, është kënaqësi gjithmonë.